Kandidatët që fituan garën për kryetar komunash në zgjedhjet e 17 tetorit duhet të presin deri në certifikimin e rezultatit e pastaj njoftimin nga Ministria e Administrimit Pushtetit Lokal në mënyrë që të thrasin mbledhjet inauguruese për të marrë zyrtarisht postet. Pas certifikimit të rezultateve, ata kanë afat 15 ditë thrasin mbledhjet inauguruese, në të kundërtën e humbin mandatin. Kryetarët e rinj të 17 komunave të cilët fituan besimin e qytetarëve në raundin e parë të zgjedhjeve duhet të presin edhe disa ditë për t'i marrë zyrtarisht postet e tyre. Që ata të fillojnë punën, fillimisht Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duhet t'i përfundojë të gjitha procedurat ligjore deri në certifikim të rezultateve zgjedhore, e pastaj kompetencat i kalojnë Ministrisë së Administrimit të Pushtetit Lokal. Më njëherë pasi Komisioni Qendror i Zgjedhjeve certifikon rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve për kryetarë të komunave apo për kuvende komunale, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve njofton Presidentin e Republikës dhe Ministrinë e Pushtetit Lokal lidhur me rezultatet e certifikuara në mënyrë që pastaj të mund të zhvillohen procedurat për konstituimin e këtyre institucioneve. Për këto procedura, Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal tashmë ka përgatitur edhe një udhëzues për komunat e Kosovës. Drejtori i Departamentit Ligjor në MAPL, Besim Myrtezani, tregon për procedurat ligjore që duhen ndjekur nga komunat pas certifikimit të rezultateve. Të certifikohen antarët e kuvendeve të komunës në mënyrë që të matë mbledhja inauguruese e kuvendit të komunës. Mbledhja inauguruese e kuvendit të komunës mbledhet në fat prej 15 ditëve, ashtu është para po me nënin 42 ditë për veçëvisi lokale. Në mbledhjen inauguruese apo së në një sens tjetër, kryetari i komunës jep betimin dhe me rastin e dhënës betimit, dhe me thonë, kryetari merr mandatin dhe fillon punën si kryetari i ri. Si pas ligjit për qeverisjen lokale neni 57, nëse kryetari dështon të ja betimin brenda një muaj nga certifikimi i rezultateve të zgjedhjeve, atëherë ai e humb mandatin e të parit të komunës. Në zgjedhjet e 17 tetorit, 17 komuna i kanë zgjedhur kryetare derisa 21 të tjera kanë shkuar në balotazh.